Kushti ka dhënë pore, zoti Besi? Kushti ka dhënë pore? Po vjet, a keni turp, mos ju mor vini këtu me po e dirame, si mos keni turp. Kryetari bashkisë Kopliku që ka dosh me emru emrin Liçeni Shkodës, kushti ka pagu pore ty? E o ti pas ka artu? Mua këtu, ha? I kam pagu. Ti ki pagu pore? Vjani, do vjen dita juj. A thu? Shumë shpejt. A dhe fjallet, he? Vjani. Ku i ki marë pare për në një majke, ku shti ka pagu paret? Deputeti që duham, këj hajduti i në mulej. Ku shti ka pagu paret të ulen bala? Që kjo është atum, hek dore di. Ku shti ka pagu paret të ulen bala? Këj hajduti Hyseni, ku shti ka pagu paret sët? Keni gjallë bala hajduta?